Mirëmbrëma të gjithëve dhe mirë se erdhët në emisionin më. Karaqo Borja është? A? Dy mundësi ka vlla, o Karaboro më ka mytë zbokthi, që e vë? Nejse, gjithsesi, gjatë gjithë kësaj jave në rep. Që po që vlla? Ha? O roje! O roje! O roje! O roje më ka vjedhë Ke vërtet more! Bir njeriu se na ngece! Na ngece patëllxhonin fyt! Që e vërtet? Ka patëllxhonin vlla më kanë vjedhë hartë, më kanë vjedhë studion mua. A mo na gërthit se shumë se na e qite turshinë për hunësh na e qite. Tamam. Jo, që ku ka vu roje femra këtu edhe, ha? E roja për momentin është tek dhoma. Ke dhoma? Është thjesht në koma. Ka vdeke? Qysh e ca mrokle, ça ka vdek me? O, në kom! Qu, në koma, do me thonë. Aty afër. Jo jeni hajdutët. A, kaq ishte jeta, iku. Me t'u këput filli 60 vjeç në kulmin e rinisë. Merrni ça dole që ju e. O, Isufo, jina ne, Lulja në Luzja. Luiziana të lutem. O, na fal. Luiziana, emrin tim të pagëzimit. Dhe. Put martofsha! Si? Martofsha me buburreca shiu. U të pushu zemra këtu, të vi këtu, a, ik, më, ka ik, u, i, u, të, e, u, të, a, Si? ku, ku ja, ku, ku mi keni çu? Më vjen keq, por qytetet e tuaja kanë marrë dhenë. Kanë ikur nga VC-ja në Lanë, në Lanë, nga Lana në Durrës. Në Durrës? E, ishte anku zotnia jote që të kishte shku pluni tre pllom. Po, Tre pllom të satom. Ai mezi m'shef mua ty e të shovi plunin. Ti shoqe, s'ka nevojë me të pa unë ty se mund ta preksha plumin si ishe bo saj batanije turke. Kaq ishe bo pluni. A vlla tash? A ishte ankuar urë zotrote që neve nuk ta kishim pastruar urë studion tënde? Po. Shumë bukur. E unë shkova bleva i stek lavazhi, i hudha i çik acid vdekshidrik, i përziva mirë e mirë, edhe ta bëra studion Welcome to Miami. Oh. Dhe, Qa Miami thua vlla, gjithë është bo këtu si klinik dentare. Pastrim gurzash i sufi. Që bo dhe vlla? Oj, që qa, ta ngërliku mafti, ma ne bare thuj falimnerit me? Unë të them falemnerit se. E. Po shi, po me hartë të shpatë vlla, i keni zhduk gjitha, keni lonë vetëm Velipojën. Ha. Hapi mirë sy to sy buf se është Tropoja. Oh, po mirë vlla gjithë qytetet, po këtë pse e latë? Vallaj, ajo s'hikte as me ujtë për vluma. Ua! Aq ma bot borxh për kokë time. E, Isufa, pa kostumi, a të pëlqe? Pse më ju ma keni bo me kostumi? Ta futi lala jot mrena në klor, mora ca klora ne ka u sjellësi, nja 2 kile, e ne, që, një, një, gjithë notën, gjithë notën. Ha. Prandaj verdhi di javë ujë ke shtëpia stërri zi, ha, se ke marrë ti atje? Ju çka me ju punu juve, për kokë time. Gjo, hajde këtu. Pi pa pa paropo. Pusho se jam të folje. Pa pa paropo. Jam të folje unë e mos u tall me. Pi pa pa paropo. O do më lesh flas unë, o. Pa pa prr. De. Qyqa Isufa, si ke lekëshu si peshk ti me? Tashi është me i thonë burgut hapu, s'ka më këtu tashi, hajde këtu. Qyqa! Ha, qa me- Baçi! Baçi letrën e dritave E ka ke Hajde poshtë tashi, hajde karit këtu. tavolinës. Hajde këtu tashi. Me ka dalë, me Ik ka po ta dalë, me majti. ka dalë, Ha, me se jena të shpis. Ha, pra, Me ka dalë. Qyqa! Qyqa, luzë. Si ikën, po është lodra e çunit me ujë edhe. Nga unë i sup metalla, natën e mirë, rujt Zoti inshallah.